përshëndetje miq, po takohemi edhe këtë të hëne këtu në pasdite me ju në Art Channel për startuar këtë muajin e 5, ta themi lirisht të vitit, muajin maj, ku besoj se për gjithë sot është ditë jo pune për shkak se është dita e ndërkombëtare e punëtorëve. Mirëpo në një farë mënyrë ne si gazetarë çdo herë nuk kemi pushim, ne në fakt e festojmë këtu në ambientet e televizionit si çdo herë, edhe pse në fakt dita e muajit maj festohet zakonisht në ambiente të hapura. Mirëpo, ja që ne do ta festojmë këtu, do të flasim për një temë shumë të rëndësishme. Unë kam sot një mysafir i cili vjen nga Gostivari, është magjistër në programin studimor gjuhë shqipe dhe letërsi. Është në fakt pjesë e Gjimnazit të Gostivarit, profesori Meli Jakupi, UKA, mirë se erdhët. Mirë se u gjejtë, faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e jona. Atëherë, profesor, ju kërkoj ndjesë sepse sot është ditë jo pune në përgjithësi, mirë po ne u detyruam ndoshta u aprishëm plane që ju të jeni pjesë e jona. Jo, ishte kënaqësi që të vit marr pjesë në televizionin tuaj, në këto programe që ju i përgatisni. Dhe gjithsesi, edhe pse është ditë feste, është mirë ndonjëherë që të bëhet ndonjë lëvizje pak më ndryshe se sa manifestimet e zakonshme, daljet vetëm për një kafe ose për një qëndrim në një periferi të saktuar. Po, kuptohet. Atëherë unë kam titulluar sot emisionin Hipotezat slave për origjinën shqipe. Është një temë e ngjeshur, e cila nuk besoj se do të mjaftonte një orë që të flasim për të, por edhe më shumë. Mirëpo, si fillim, unë do doja në fakt të pyes pyetjen se sa ne, pasi që në një farë mënyrë, do me thënë, ka hipotezat slave për, do me thënë, origjinën tonë. Mirë po, sa ne njohim ato? Sepse fillon nga ne. Po, kohëve të fundit, slavët nuk rreshtin së ndërtuar i konceptin e mendimeve të tyre kundrejt etnisë shqiptare, që më së shumti në përditshmëri duket nga fusha e politikës, e cila është një politikë diskriminuese, një politikë e ndjekur me presion dhe dhunë dhe imponuar kundrejt nesh. Por me gjitha të nuk kanë rreshtur së publikuari dhe shkrime dhe hipotezat të cilat flasin për origjinën e shqiptarëve. Parë në këndvështrimin shkencor dhe racional, slavët tashmë pak kanë të drejtë të ngrenë hipoteza për origjinën e shqiptarëve, për arsye se ata gjithmonë kanë tendencën e tyre që mohojnë historinë e shqiptarëve dhe kanë tendencën për të përvetësuar territorin dhe historinë e shqiptarëve. Ndërsa kthyer në këndin tjetër nga ana jonë, jemi ne të përgatitur për këto situatat e sa ne jemi të gatshëm për të plasuar konceptin tonë për çështjen kombëtare. Pothuajse jemi në një krizë artificiale të krijuar të identitetit tonë. Për arsye se në skenën publike, pjesa dërmuese e njerëzve që prezantojnë çështjen kombëtare janë njerëz të cilët nuk janë shumë të përqendruar në parimin bazë që e bën çështjen kombëtare shqiptare, dhe ndonjëherë të ndikuar nga interesat të saktuara nuk e prezantojnë atë ashtu siç duhet. Ne sot këtu nuk do bëjmë fjalë për të thënë se ne do ta prezantojmë vetëm të vërtetën dhe të mirëfilltën, por sadopak t'i prekim ca çështje të cilat janë shqetësuese, për shkak se slavët nuk rreshtin së shkruari nëpër gazeta periodik, mujor, vjetor dhe nëpër botim të enciklopedive dhe botimeve të ndryshme. Por fatkeqësia që ndonë përsëri tek ana jonë, për arsye se në përbërjet e Akademisë së Shkencave të Maqedonisë kemi 4 akademikë të cilët janë anëtarë të akademisë, deri më sot nuk kanë arritur asnjëherë që të kundërshtojnë qëndrimet e tyre jo parimore kundrejt çështjeve shqiptare marrë në përgjithësi, po qoftë edhe asaj që është në përditshmëri në veçantë. Andaj, çështja shqiptare nuk është çështje që mund ta trajtojnë slavët dhe nuk është çështje që shqiptarët e marrin sipërfaqësisht për të prezantuar atë. Çështja shqiptare ka çështje të thëna më herët në shkencë dhe tani të ripohuara nga studiues të shumtë të shkencës botërore, por ne vonohemi diçish në këtë drejtim, në këtë proces, për arsye se mosgatishmëria jonë edhe nga ana e dijeve, edhe nga ana shkencore dhe mospasja e guximit dhe vullnetit për ta prezantuar atë nëpërmjet formave të ndryshme të shkrimeve dhe botimeve, ne pothuajse ngelimi në margjinë të këtyre hipotezave slave. Andaj, gjithsesi kjo është e papranueshme. Reagimi duhet të jetë shumë i ashpër, në radhë të parë nga vetë këta akademikë që janë pjesëtarë të akademisë, nga 2 akademitë të shkencave, një që është në Tiranë, tjetra në Prishtinë, dhe nga profesorët universitarë të Universitetit të Tetovës dhe universiteteve tjera që i kanë shqiptarët këtu,
Gjithsesi do duhet të paraqitet me qëndrim të tyre shumë më të fuqishëm, shumë më shkencor dhe shumë më të arsyeshëm. Djem tani nuk e kam bërë, kështu që na ngeli neve sadopak në emisione të këtilla, sadopak të trajtojmë çështjet rreth këtyre hipotezave o gurzeza, të quajmë ndryshe. Mirë, po si mund ne të kundërvihemi në thonjza ta themi këtyre gjërave, sepse në qoftë se bazohemi tek slavët, ne e përdorim një fjalë popullore të themsa së më ke thonë. Ndoshta është kjo ajo arsyeja që ato ngrenë hipoteza? Për t'ju kundërvënë slavëve, duhet të jenë të përgatitur rreth e parë ekipe studiuesish të cilët do jenë të profileve të ndryshme, jo vetëm të gjuhës, por edhe të arkeologjisë, të historisë, të antropologjisë, të etnologjisë dhe të fushave të tjera të muzikës, traditës, së trashëguar materiale dhe shpirtërore. Andaj, ne do duhet patjetër një ditë të dalim në balë kësaj të keqe, që çdo ditë më shumë është duke marrë për masë shqetësuese. A do të mundemi? Sigurisht se do të mundemi, por te ne shqiptarët ekziston një dileme madhe, sepse secili e prezanton identitetin kombëtar nga një këndvështrim i vet, nga një prizëm personal. Gjë që nuk është identiteti kombëtar, nuk është personal. Identiteti kombëtar është kolektiv. Gjësa është kolektiv, identiteti kombëtar ka emëruesit e tij. Identiteti kombëtar emëruesit që ka bazë janë gjuha, që është trashëgimia jonë, materiale dhe shpirtërore, ne kemi trashëgimi territorin që kemi jetuar në kontinuitet në këtë vend, dhe pastaj kemi të trashëguar traditën, muzikën, veshjen dhe frymëzimet të cilat i kemi ndërtuar konceptet për jetën. Nëse i shohim në këtë prizëm, atëherë duhet pa gjithsesi ne jemi i populli vetëm në këtë pjesë të Europës juglindore, që është quajtur Gadishulli Ilirik dhe tani padrejtësisht Gadishulli Ballkanik, jemi vetëm popull që kemi edhe kanunin si akt moral dhe si akt ligjor në të cilin janë të definuara të gjitha rregullat dhe format e veprimit në bërjen e veprimeve në shoqëri. Mirë, po në qoftë se kthehemi tek provat gjuhësore, si mund ato t'i vërejmë ose si mund t'i... Tani dëshmi që janë për shkrimin e Shqipës që vinë nga periudha e disa dokumenteve të shkruar të Shqipës janë të kaluar, fatmirësisht nga studiuesit e huaj, që janë të gjuhëtar, janë historian, janë arkeolog dhe janë të historisë antikitetit e kështu me radhë, janë të kaluar më këto për arsye se tani është gjetur një model i studimit që është mjaft shkencor dhe mjaft i mirëseardhur për ne, nëpërmjet deshifrimeve të shkrimeve të vjetra të pellazgishtes dhe ilirishtes, arrin që të shohin se Shqipja është e çelësi vetëm për të zbërthyer gjetët mbi shkrimet dhe shkrimet të lashta. Këto e kanë dëshmuar, djem tani janë me 10 pellazgolog, të cilët janë marrë me këtë çështje, janë me 10 gjuhëtarë të cilët e kanë bërejtur këtë, por vetëm kanë ngelur ajo në mesin tonë që akoma ne nuk kemi shumë bindje rreth asaj se gjuha jonë është ajo e lashta dhe në trajtat arkaike të saj është pikërisht ajo vetë pellazgishja dhe ilirishja më pastaj. Mirë, po për të ndërtuar një koncept të tillë duhet ndruar gjithë këtë mendësinë që është ndërtuar brenda këtyre viteve në ndikimin e doktrinave politike dhe shkollat tona të cilat nuk e kanë të konsoliduara mirë për sa i përket këtyre çështjeve edhe përfshirje në mjetet mësimore, në përlibra të mësuarit në shkollë, dhe kjo është çështja e parë që duhet ne bërë. E them këtë për arsye se shkolla është ajo që kultivon brezin e ri që vinë më pastaj në shkollimin e më të thjeshtë, gjithsa në mbarim të studimeve dhe profileve të caktuara, dhe gjithsesi edhe qëndrime që do t'i ketë rreth gjuhës dhe mënyrën si ta prezantojmë ata. Për sa i përket kësaj çështje, ne nuk kemi pse të kemi komplekse, për arsye se gjuha jonë është dëshmuar në forma të ndryshme që është e lashtë, është autoktone, por vetëm se neve na mungon ndërtimi i një koncepti të mirëfillt për ta prezantuar atë dhe për ta paraqitur në arenën e shkencës rajonale dhe asaj botërore. Kjo do të ishte ajo që duhet t'ju mbillen dyert këtyre slavëve, të cilët gjithmonë ngrenë hipoteza jo shkencore dhe qëndrime iracionale, sepse ata bazohen të diçka tjetër që justifikojnë realisht këtë hipotetizmin e tyre shkencor. Ata bazohen tek religioni, tek religioziteti që fshehin pas asaj, pastaj identitetin e tyre kombëtar.
Në këtë pjesë të Evropës, vazhdimisht ata e paraqesin sikur ortodoksizmi është ajo që bën tërësinë e shtrirjes kulturore dhe shpirtërore në këtë territor. Këtë Evropa gjëm tani ka pranuar si të tillë, por shqiptarët janë gjetur në një udhëkryq shumë të madh për arsye se edhe pse i kanë tri besimet fetare në veten e tyre, por përsëri asnjëherë nuk arritën që ti te kalojnë këto tri besime dhe koncepti kombëtar mbetet i ndërtuar dhe brenda këtij koncepti janë përfshirë edhe këto besime. Dhe slavët gjithmonë kur thirrën në identitetin e tyre, ata thirrën në identitet të ortodoksizmës, sepse nëpërmjet ortodoksizmës kanë arritur që të përvetsojnë një pjesë të mirë të historisë të periudhës së mesjetës dhe më vonë, dhe këtë identifikojnë pasaj sikur civilizim dhe djep i trashëgimisë së tyre. Desha dhe këtu të ndalim, në fakt një ndër dilemat më të mëdha është se ne kë duhet të përzgjedhim fen apo kombin. Çdo herë jemi në dilemë për atë se kënd duhet ta përzgjedhim, edhe pse në fakt janë bërë studime të ndryshme në këtë aspekt. Ju si mendoni, është thënë çdo herë që feja e shqiptarit është shqiptaria, mirë po përsëri siç e theksuat ju, ka disa gjëra të cilat na bëjnë të jemi në mëdyshe. Për sa i përket besimit dhe religionit, duhet parë këtu dy gjëra janë të ndryshme. Religionet janë forma administrative e ushtrimit të atij besimi, por e ushtrimit të një forme të një koncepti që është ndërtuar me një prapavim, me një tendencë. Për sa i përket besimit, besimi është shpirtëror dhe është i patjetërsueshëm për qenien njerëzore. Njeriu është qenie specifike, dhe specifiteti i kësaj qenie pikërisht shtrihet edhe në këtë pjesë të baraspeshës shpirtërore që e quajmë besimin. Paraardhësit tanë, pellazgët, ilirët, nuk e kanë pas kurrë shqetësinë besimin, sepse e kanë pas të konsoliduar fare e mirë. Dhe ajo që është thënë gjëm tani gjë se edhe ilirët dhe pellazgët kanë qenë në besimet pagana apo në politeizëm e kështu me radhë, ajo vetëm sa justifikon mosqartësimin e asaj se besimi tani është kuptuar shumë më saktë dhe shumë më drejt. Një ndër këto flet edhe tradita jonë kanonare. Fjala besë nuk është vetëm fjalë e dhënë, është qëndrim në parim, është qëndrimi në koncept dhe është qëndrimi në atë që nëse nuk është respektuar, atëherë sanksionet kanë qenë shumë të forta dhe shumë të ashpra, saqë ato e kanë bërë shumë funksionale. Dhe për sa i përket kësaj formës tjetër, më pastaj, çuditërisht është krijuar një hipotetizëm brenda nesh se feja e shqiptarit është shqiptaria. Fet janë pjesa e cila vetëm sa demonstrojnë në format e paraqitjes së tyre me shenjat identifikuese që i kanë faltorët njëra apo tjetra. Mirë po, ajo që është identitet kombëtar dhe ajo që është çështja shqiptare, qëndron mbi këto dogmatizma. Shqiptarizmi është më shumë se kryq dhe gjysmëhënë, dhe këtë duhet kuptuar fare e mirë. Jo për të mohuar besimin, por besimi mbetet gjithmonë duhet të jetë i ushtruar dhe i përgatitur mbas të konceptit tonë kombëtar dhe jo në forma të imponuar siç është bërë tani. Sepse këtu vazhdimisht na kanë zënë neve përsëri në udhëkryq. Sa herë që është folur për ortodoksizmën, mendohet për slavizmën dhe për greqizmën, sa herë që flitet për katolicizmën, mendohet se është italizmën dhe latinizmin, sa herë që flitet për besimin islam, mendohet se është turqizma dhe arabizma. Gjë që janë të papranueshme këto. Ne i kemi si fe dhe duhet gjithsesi kultivuar, por jo jashtë atyre parimeve kombëtare dhe sidomos gjuha këtu luan rolin kryesor. Sot e kësaj dite handikepi madh dhe shqetësues që është për predikimin e këtyre besimeve, sidomos të besimi islam, përdoret një gjuhë e huaj, arabishtja, e cila arrin që të zë shumë hapësirë në psikologjinë e këtyre njerëzve dhe më pastaj tjetërson ndjesimin për gjuhën e vet dhe krijon konceptin kuturun për të cilën pastaj në mënyrë euforike thirrën në gjithçka që ka të bëjë me shqiptarizmin, por vetëm retorik dhe jo anë funksionale dhe anë pragmatike e saj. Mirë po ju, në qoftë se duhesh të zgjidhni, çfarë do e zgjidhni? Për mua është çështja kombëtare, ajo që brenda saj pastaj qëndron edhe besimi. Nuk ndahen domethënë. Jo. Okej, nga një studiues është thënë që shqipja është një gjuhë thrakoilire. Mirë po gjithashtu është ajo dilema se domethënë prej kur ne jemi të ardhur, domethënë kur jemi bardhë si popull. Po hipotezat e studiuesve për prejardhjen e Shqipës janë nga më të ndryshmet. Albanologët, gjermanë dhe të tjerë që kanë bërë studime në fushën e gjuhës, ata
kanë hedhur hipotezat e tyre dhe kanë arritur që sado pak që në nivel të shkencës botërore të sjellin edhe qëndrimet e tyre për lashtësinë e gjuhës sane. Por nuk kanë qenë të mjaftueshme hipotezat dhe tezat e tyre më vonë që krijohen në nivel tezash shkencore, për arsye se vetë këta studiues nuk e kanë njohur gjuhën shqipe. Por kanë pasur njohuri shumë sipërfaqësore dhe vetëm sa i kanë bërë krahasime dhe kanë shkuar në kontekstin e krahasimit ose komparativitetit. Nga këtu gjuha shqipe nuk e ka përjardhur trako trako i lire, si që përmende nga por në kohë të fundit është gjithmonë duke u dëshmuar gjithnjëherë më shumë se gjuha shqipe është pasardhë se e pellazgishtes dhe ilirishja ku është shqipja vetë. Ndoshta për shkak të periudhave kohore të caktuara dhe ndikimit të ndërtimit të sistemeve politike, ekonomike, sociale e të tjerë, kanë ndikuar edhe në ngritje të niveleve të ndryshme, duke thënë se ilirishja, pastaj gjuha shqipe pasardhë se e saj kështu me radhë. Shumë e drejtë dhe shumë racionale do jetë ajo që ne të përdorim shqipja është vetë ilirishja. Dhe ilirishja është bie pellazgishtes, sepse pellazgishja është një hapësirë më të gjerë dhe një hapësirë më të madhe dhe gjuhësh edhe prejardhje të fisëve të shumta që janë pellazg. Mirë, gjithë kjo histori do me thënë që e treguam, lind pyetja sa ne në fakt e dim këtë punën do me thënë e prejardhjes dhe sa kemi mundur ta ruajmë atë. Pse për shembull të vinë studiues nga jashtë ku theksuat ju se nuk e din mirë, pse ne mos e shkruajmë atë që ta bartim brez pas brezi. Si ku ne ta njihnim mirë këtë çështje, ne do të kishim guximin që të frymojmë në jetë më ndryshe. Parë në aspektin e zhvillimit social, kulturor, shoqëror, ekonomik, etj. Këtu duket qartë një defekt apo një mangësi e madhe për arsye se ne nuk e njohim mirë. Mosnjohja jonë ka ardhur si rezultat i asaj që nuk është gjithë përfshirë në shkolla dhe në mësimin që bëhet gjithandej. Andaj, sa më pak ne që njohim këtë, aq më pak mund të thirremi në identitetin e mirëfill. Dhe mosnjohja e kësaj periudhe krijon tendencën e radhës për të krijuar hipotetizma të paarsyeshëm të shpeshherë një popull kaq i vjetër dhe me trashëgimi të mirëfill është bërë eksperiment i këtyre të huajve që tani edhe slavët kanë futur dur të arrijnë të ngrenë hipoteza dhe arrijnë të mohojnë trashëgiminë shqiptare. Përsa i përket lëvizjeve tona në historinë e largët në antikitet, nuk ka asnjë dëshmi se ne kemi ardhur nga ndonjë vend tjetër këtu në këtë tokë ku jemi. Dëshmitë historike, arkeologjike, antropologjike dhe të tjera dhe gjuhësore flasin se ne jemi popull autokton dhe vendas. Mirë po, tu duhet parë nga prizmi gjuhësor. Gjuha shqipe vetë si natyrë që është. Ajo vetë në veten e saj përmban një madhështi si gjuhë e konsoliduar në aspektin akustik, ritmik, intonacional e tjerë. Me këtë e dëshmon se nuk është një gjuhë që ka ardhur nga ndonjë hapësirë tjetër, dhe dëshmon për autoktoninë e saj dhe si gjuhë është e veçantë krahasuar me gjuhët tjera, për arsye se jo vetëm si mjet material dhe shpirtëror që e kemi, po ndikon shumë edhe në ndërtimin e psikologjisë sonë. Andaj, kjo është dëshmia më e fuqishme. Sot gjithnjë më shumë studiuesit arrin në përfundim se pellazgishja dikushme është vetë gegnishtja arkaike e jona sot. Kurse me trajtat e ilirishtes që më vonë pati ndryshime dhe kuptohet evolim brenda vetës, është gegnishtja. Po dy dialektet e Shqipës janë një të pandar, është një gjuhë shqipe. Mirë po, unë mund që quaja më shumë historian këtë aspekt, sepse keni shumë njohuri të përgjithshme, edhe pse në fakt jeni ligjërues i gjuhës shqipe. Mirë po, desha ta di, si e mësojnë, pasi që ju jeni në gjimnaz, si e mësojnë historinë nxënësit? E mësojnë ashtu si shkruhet edhe si shkruhet në për libra, apo duhet mësohet ashtu si që është? Po ja, fatkesia jonë edhe pas këtyre viteve që u bën demokraci, nga vitet 90 e këtej, ne nuk arritëm që në shkollat tonë t'i fusim tekste shkollore të cilat janë në Tiranë dhe Prishtinë, që botohen në dy qendrat tona kombëtare. Do me thënë mungojnë? Po, mungojnë. Tekstet e historisë, tekstet e gjuhës, tekstet e letërsisë, tekstet e muzikës, tekstet e gjeografisë, që janë librat bazë për të marrë njohuritë dhe për të ndërtuar pasaj parimin e dijeve dhe për të ndërtuar personalitetin e vetë nxënëse gjatë shkollimit të tij saj. Dhe kjo zvarritje nuk është e rastësishme. Tekstet që janë në shkolla,
janë tekste me mangësi teknike, shkencore dhe gjithçka si më zot më keq të shkruara për atë që është çështje historie. Librat të cilët i kemi ne nëpër shkolla sot, librat e historisë dhe gjeografisë, janë plot e përplot me antagonizma dhe me të pavërteta, të cilat kanë arritur sllave t'i fusin në për tekste shkollore. Po sa janë mësimdhënësi të vetëdijshëm për të bërë diçka jashtë teksteve, është shumë pak për të vlerësuar, për arsye se një pjesë e mirë e mësimdhënësve që janë nëpër shkollat tona janë partizan të partive të cilët janë futur në ngjyresat partijake në përmarrëdhënie pune kështu me radhë. Arsimi, shkolla si proces edukativ arsimor nuk duron gjëra të tilla. Aty kërkohet vetëm profesionalizëm në profesionin dhe kërkohet përpikshmëri në qëndrimin e normave pedagogjike, didaktike dhe si quhet rend shtëpiak dhe duke i respektuar këto, pastaj duke parë profilin e lëndës së caktuar. Lënda e gjuhës përsëri është ajo që është emëruesi për bashkët i të gjitha këtyre. Por thash pak më parë, fatkeqësisht ne nuk kemi arritur që edhe në këto kohë të demokracisë që të bëjmë një hap më tutje për të marrë tekstet e Tiranës dhe të Prishtinës dhe për t'i futur gjithandej në shkolla dhe një herë për gjithmonë në shkolla shqipe të dihet se me çfarë tekste shpunohet dhe me çfarë plani dhe me çfarë didaktizmi duhet dalë ai mësimi i bërë aty në shkollë. Shpresojmë pasi që në një të ardhme të afër do të kemi në fakt gjuhën shqipe dhe zyrtare. Besoj se do të jetë kjo, mirë po si përfund. Në fakt ta përfundojmë intervistën me pot njëjtën temë si që kemi shkruajtur, do me thënë hipoteza slave për origjinën tonë. Si ne mund të fakt të kundërvihemi këtyre, si një mesazh ta jepni për gjithë ata? Për gjithë ata të cilët po na ndjekin. Mesazhi im drejtuar bashkohës vetëm një do ishte ky. Ne asnjëherë nuk guxojmë shqiptarizmin ta identifikojmë me xhamin, pa as me kishën. Për arsye se xhamia është monument fetar, është monument i kultit, dhe aty çështja kombëtare nuk duhet shihet vetëm në vit asaj që fatkeqësisht frymon keq në për ato faltore tani, për luçet që i bëjnë, gjuhat që përdoret e tjera e tjera. Dhe pasaj përket religionit tjetër krishter, edhe ai ka ndikimin e vet, gjithmonë me tendenca të caktuara, sikurse edhe religioni islam. Dhe për ta kaluar këtë situatë, ne domosdo duhet zbresim në të vërtetën dhe në atë që quhet antikitet, lështësia jo. Dhe për ta hequr këtë dilemë të madhe që e kemi në vete, që jemi përqendruar shumë në gjë sikur e bëjmë besimin, por duke e lënë identitetin kombëtar dhe duke krijuar një surrogat identitet që nuk përkon, nuk është identitet shqiptar. Dhe një herë për gjithmonë duhet ta heqim atë dilemë dhe duhet jemi të sigurt se identiteti ynë nuk është i kontestueshëm. Sepse i kemi faktet, kemi argumentet dhe kemi gjithçka që është e natyrshme, nuk është mënyrë artificiale. Andaj jo më kot ne jemi një kom që trashëgojmë të gjitha këto në cilësi të një kontinuiteti të pandërprerë. Dhe kjo duhet na bëjë krenar. Dhe për këtë, puna më e madhe që na pret neve, jemi ne mësimdhënësit edhe që duhet të bëjmë para brezit të ri, të cili do nivel të shkollimit qoftë, të ati fillor, të mesëm dhe universitar. Shumë që kjo mund të jetë ai mesazhi më i bukur në fakt për ata të cilët po na ndjekin. Tani është koha që të bëjmë pauzën e parë, por sot do të ndjekim një pikë muzikore, rikthehemi pastaj në rubrikën e zarfeve. Jemi në pjesën e dytë të emisionit të pasditës, jam këtu me profesorin Meli Jakupi. Jeni mirë, profesor? Po, shumë mirë. Një diçka që më tërhoqi shumë ishte Meli Jakupi UKA. Ne tregoni pak për këtë, ta themi llagapin familjar? UKA është fisi im, që rrjedh me prejardhje nga malësia e Sharit. Dhe gjithmonë e kam shtuar këtë si shtesë, edhe pse në aspektin ligjor akoma s'kam arritur që ta rumbullaksoj këtë. Por më zhdukur shumë e arsyeshme të përdor, për arsye se gjithandej në hapësirën autoktone shqiptare, si mbiemër merren emri fisit. Që fiset nuk e kanë kuptimin e primitivizmit ose paganizmit, siç janë munduar të tjerët na interpretojnë, por fiset shqiptare, njëkohësisht fiset lire, që trashëgohen prej më herët, janë në fise të formuara në bazë të princerëve, në bazë të shtrirjes së krahinave kështu me radhë. Kështu që emri fisit nuk ka të bëjë me atë që pretendojnë tjerët. Dhe unë e kam patur rrugës që të kem të shtuar si shtesë UKA. Do të ishte mirë që të gjithë shqiptarët të kthjellohen dhe të kthehen.
kësaj dhe të përdorin në cilësi të mbjemi të jetë gjithmonë emri i fisit dhe jo emri i personit. Për arsye se kemi parasysh në shqiptarët e rritit islam, 99% i kemi emrat të gjuhëve të huaja, turke dhe arabe. Dhe me paraqitjen e këtyre emërtimeve, realisht ne para të huajve lëmë përshtypje sikur nuk kemi identitet shqiptar. Dhe këtu vjen përsëri ajo të artificialisht i krijuar kriza identitetit, për arsye se emërtimet tona, edhe të lashtësisë antikitetit ilir, janë emra të gjuhës. Agron, Teut, Afërdit, Lindit, e të tjerë, janë emra të shqipes. Por ne sikur nuk shprehim ndjesinë e duhur kundrejt këtyre dhe pastaj edhe emrin e fisit që të ndërtojmë atë sintagmën e emrit dhe mbiemrit që të jetë shumë e saktë dhe të fillojë shqip. Atëherë edhe unë qenë kam këtu sepse edhe unë quajmë Lindita, edhe pse edhe unë një periudhë gjatë jam njohur me llagapin e familjes time Plloshtani, kështu që pas kemi një diçka të përbashkët. Okej, kalim tani tek zarfet, nuk e di, ndoshta është era parë për ju që të eksperimentoni në një farë mënyrë kështu të bëhet në fakt një intervistë. Ne zakonisht përzgjedhim zarfe që duhet ti provokojmë në thonjza ta themi mysafirat tanë, u largua ajo pjesa klasike e intervistas, tani duhet përzgjedhim njëra nga këto, do ta elaborojmë së bashku, unë do ta lexoj. Shohim se çfarë ka brenda. Më mirë një qen mik apo një mik qen? Atributi qen mik dhe mik qen më duket i paqëndrueshëm, për arsye se vetë njeriu si qenje asnjëherë nuk duhet identifikuar veten me shtasët. Kështu që mua nuk më përgjigjet asnjëra tjetër. Po më mirë një mik besnik se sa një mik i luhatshëm dhe një mik pa qëndrim. Kjo më e bukur. Tani kalojmë tek tjetra, këtu ka vetëm një fjalë, do ta përzgjidhni ju dhe do ta lexoni ju. Okej, kanal. Atëre? Burëria. Burëria. Po. Ne shqiptarët jemi shjuar për këtë burërinë, për këtë besën që vetëm një burë e jep. Mirë po sa kemi vazhduar të mbetemi të këtill tani? Ata që thamë më parë në pjesën e parë të intervistës, duhet të rikthyer edhe një herë për objektivitet të fakteve. Në Zanafill, në fillim, në periudhën e zhvillimit të Ilirisë, përveç zhvillimit social, ekonomik, shoqëror, politik, etj., kishte edhe paraqitjen e konceptit të normativ, ligjor. Dhe ai koncept që i formuar dhe i kodifikuar nëpërmjet kanunit. Nuk është vetëm ky kanuni i lekës që është më i vonshëm dhe kanuni i Gjergjit i Skënderbeut që është më herë, por është edhe kanuni që vjen nga antikiteti. Andaj, burëria ndoshta është konteksti gjithë asaj që për të qëndruar në qëndrim, veprim dhe në kohë të caktuar, me njerëz të caktuar dhe me dhënjemarrje në raporte shoqërore të përditshme. Të duhet të jetë reflektuar edhe sot kjo, për shkak se burëria shqiptare nuk është vetëm në vit të asaj patriarkalizmës për të rrahur gjoksin para gjinisë tjetër dhe për të thënë se jam burr, goxha se s'ka ndryshe, por burëria nënkupton edukimin, ngritjen dhe qëndrimin në parim, në fjalë dhe në veprim konkret. Andaj kjo nuk është lexuar mirë. Më vonë janë dhënë atribute të shumta, të shpeshherë edhe devijuese, po këtu në radhë të parë do vije në duke ndikimi i psikologjisë së pushtuesve, që kanë ardhur njëri pas tjetrit, dhe pastaj më vonë sikur ne dal ngadalë kemi filluar të ndjehemi si në komoditet në pozitën e kompleksit të robit, dhe akoma jemi të tillë, dhe atributet e mirëfillta të qëndrimit në parim, që nuk do ta quaj vetëm burrëri, në ritëm që t'i zbehim ata dhe shumë pak t'i kemi dhe t'i sëndërtojmë brenda vetes. E tani, sot në kohën moderne, kjo burëria si të dukeshte, burëria e sotme nuk është vetëm të deklarohet, apo deklarative. Burëria e sotme është apo ajo që është e bën një njeri të veçantë, dhe pastaj një grup njerëzish, është me veprimin, punën, principialitetin, sjelljen, komunikimin me të tjerë dhe krijimin e një ambienti të mirë kuptimit dhe bashkëveprimit me të tjerët. Shumë fakt e bukur kjo, edhe pse ndoshta pak ajo burrëria ose ato burrat e rënd mungojnë. Ata burrat e rënd tash varet se si ne do t'i perceptojmë dhe akceptojmë në periudha të caktuara.
Nëse flitet për burrat e rënd, atëherë kalojmë që nga antikiteti. Në antikitet kanë qenë trojanët edhe të cilët realisht janë interpretuar gjimë tani sikur kanë qenë Helen, fakt janë pjesë e Ilirit, Troja, vetë fjala është e Shqipës, Troj, e kështu me radhë. Po Akili e të tjerë dhe më vonë Pira edhe shumë të tjerë, dhe Agroni, Batua, Teuta, dhe Teuta se është e gjinisë femrare nuk i ngjan atributi burrëreshti, themi, por ka qenë një zonjë e rënd në kuptimin e plot dhe prezentimit të dinastisë mbretërore. Dhe më pasaj në periudhët të mëvonshme historike më shumë janë marrë kontekste të situatave. Për shembull, nëse Gjergji është shquar për heroizëm, gjithmonë janë tënë atributet burri i rënd. Ose ndonjë personalitet tjetër në kohën më të vonë, po ashtu, por nuk nënkupton vetëm atë burrëria. Po, kuptohet. Tani është koha që ta bëjmë pak pauzën e dytë, do të ndjekim bllokun muzikor, i kthehemi pas të fundit të emisionit të pasdites, për të vijuar tani me fotografin që unë faktua thash ta përzidhi si më të veçantën për ta komentuar live në emision. Atëherë ftoj djem në regji që ta shohim dhe ta komentojmë pse keni përzidhur këtë foto si më të veçantën tuaje. Po. Çfarë kuptimi ka? Fotografinë e kam realizuar këtu në Tetov, në një vendbanim në periferitë të Tetovës, mandej që ka një lokal të gastronomisë, një yni aty afër Vratnicës, si quhet ajo. Dhe kam qenë me familjen për një darkë, dhe krejt rastësisht aty afër pianos jam ulur dhe djali i madhi më ka bërë foton. Mirë po ka dalë foto shumë e realizuar mirë, në aspektin e gjithë asaj që përfshin, dhe do me thënjën që ka qëndrimi pas pra një instrumenti muzikor. Ajo pjesa tjetër në anën tjetër që duket, vetë sinonimin që kam dhënë si emërtim në këtë rast në këtë faqe sociale, UKA i bjeshkëve, ka pamjen e bjeshkëve dhe ka qiltërsinë e qiellit dhe gjithë ajo që e bën ata që tjetë dartësia nga jam me prejave në origjinë. Po, është se krenoheni për këtë gjë dhe në fakt është për të krenuar se cili person, jo ta mohojmë atë preardhjen tonë. Atëherë ishte kjo fotografia që ju e keni përzgjedhur si më të veçantën për ta komentuar, tani është koha që të vijojmë me pyetjet me spec, si zakonisht këto përmbyllin emisionin, për gjithë mysafirët të cilat vinë thonë se janë diçka interesante, do me thëmë pyetjet me spec, një metafor në lidhje me atë që nuk janë pyetje klasike për karrierën tuaj andej këndej, mirë po thjesht për zbuluar diçka më shumë nga ju. Mund të filloj? Po. Nëse nuk do të ishit profesor i gjuhës shqipe, çka do ishit? Kjo pyetje është pak sa e vështirë për mua, për arsye se në shkollë të mesme kam rrugëtuar shumë vështirë. Asë kohë kur kam qenë nxënës i shkollës së mesme, vitin e tretë, jam përcaktuar për drejtimin e mjekësisë. Edhe pse nuk e doja shumë mjekësinë, po çuditërisht ndoshta imponimet nga rrethi familjar dhe shoqëror për atë materialitetin që do të mund më vonë të përfitoj materialisht. Mirë po, në vitin e tretë, para se të kryet gjysmë vjetori i parë, asë kohë bëshin eksperimentime dhe bëshin përzyrje të paraleleve. Me përzyrjen e paraleleve, më prej aty fillova që ndryshe të kem një ndjesi për gjuhën dhe ndryshe për ata që është kombëtare, por mësuesi im i parë, i cili më ka nxjerrë në këtë vit, në këtë koncept është Ismail Kadare. Duke i lexuar veprat e tij, kam arritur që fare mirë të kristalizoj qëndrimin, mendimin tim në kështu me radhë. Dhe pasaj studimet në Prishtinë dhe jam betuar para Zotit që unë do të përpiqem gjuhën, ta mësoj dhe nesër t'ja ligjeroj në nxënëse dhe betohem para Zotit se do ta mbroj me ato që është më shtrenjtë në jetë. Mirë po, si e vlerësoni veten nga 1 deri tek 10 si mësimdhënës? Tani këto vlerësime do thoja ose më shumë mund të jenë subjektive, ndoshta unë do t'i vlerësoja, do t'i jepja për veten time si vlerësim, po do thoja do qëndroja diku në mes. Ju e keni sigurisht si kriter nga 1 që është më shumë dhe djerë në 10 është më pak, apo? Jo, nga 10 më shumë, nga 1 më pak. Vlerë sikur se kriteri për notime në për sesione, po. Do t'a vlerësoja me 9. Me 9. Po. Mirë. A e keni shkrimin e bukur? Jo shumë. Po shumë herë varet nga gjendja ime shpirtërore dhe pasaj edhe shkrimi rrjedhë.
Mirë po, a i vlerësoni nxënësit në fakt në këtë mënyrë? Jo, nxënësit mundohen t'i vlerësoj gjithmonë në prizën të asaj që ata do të përmirësohen me shkrimin, me dijen, me mënyrën e paraqitjes, me mënyrën e marrjes së njohurive. Gjithmonë më të mirën përpiqem të bëj për ata që ata të përojnë shumë më mirë më të tjerë. A keni besim tek politikanët? Jo. Jo. Cili është betimi që e keni dhënë kur keni hyrë si mësimdhënës? Kur kam hyrë si mësimdhënës në shkollë, jam betuar para Zotit dhe para asaj që quhet ndjesi kombëtare. Kam thënë, gjithmonë sa do jem këtu si mësimdhënës, do të bëj çmos që t'jap prej vetës sime atë më të mirën të mushme që gjuha të prek saktë dhe qartë ndjenjat e nxënësve që ata të fillojnë të ngriten shpirtërisht dhe pastaj duke e zotruar edhe në aspektin e dijeve dhe në aspektin e saktësisë. Ne në fakt si shqiptar sa e meritojmë të quhemi të tillë? Parë të dukurit devijuesit është në kohë të fundit që në shpërndar gjithkëndej hapësirës shqiptare, sidomos në këtë zonë shqiptare që është nën administrimin e këtij shteti slav, gati se kjo është zbeu dhe nuk e meritojnë të thirren me atributin shqiptar. Por gjithsesi kjo është e lidhur shumë me atë që është edhe jo vetëm identitet nëpërmjet elementeve të caktuara, por është edhe ndjesi shpirtërore. Gjesa shpirtërisht nuk ndjehen shumë të sigurt dhe nuk e shfaqen ashtu si duhet, atëherë unë mendoj se nuk e meriton. Si e komentoni thënien as mish as peshk? Thënia as mish as peshk është kur njeriu gjithmonë në jetë përpiqet të bëjë diçka dhe kur nuk e arrin të dalë dhe pastaj krijon dilemat. Dhe dilemat kur të krijohen dhe pastaj duhet gjesh shprehjet adekuate për të justifikuar situatën. Për të justifikuar situatën kur rastis në devijimet e saktuara dhe në dështime, atëherë përballë teje kur ke njerëz të cilët nuk qëndrojnë në parim, në vijë të asaj që duhet bëhet, atëherë krijon thënien as mish as peshk, që do të thotë të jemi ose të mos jemi, më mirë të mos kisha qenë. Dhe në fund, a keni pyetur veten ndonjëherë se kush jam unë? Po, ka pasur raste kur edhe e kam pyetur veten kush jam unë, por gjithmonë është krijuar në ndjesinë time shpirtërore ajo krenaria që është racionale. Gjithmonë ndjej veten shumë i sigurt sepse them jam pasardhës i një populli të lashtë, që të tjerët kur akoma gjininë femërore nuk i japin hapësirë që ajo të jetë e barabartë në shoqëri, populli im ka pas mbretëresh në krye të dinastisë mbretërore. Që do të thotë ne jemi shumë më parë se sa këta, të tjerët që na rrethojnë rreth e qark dhe me tendencë të saktuar. Por, tu duhet parë edhe anën tjetër, përse më vonë gjithë ky devijim dhe pse më vonë gjithë kjo rënje tek ne. Kanë ndikuar faktorë të shumtë, por faktori më domethënës dhe ai më mendikim dhe më ndikues është faktori religjon, fe. I keq predikuar, i keq interpretuar dhe që vazhdon të jetë i tillë. Sidomos konfesioni i besimit islam, që me tendencën dhe me njerëzit që e përfaqësojnë dhe që e prezantojnë gjithandej, që është thjesht një tendencë shumë e rrezikshme, gati sa që mund të thuhet sikur janë në mision për ta zhbërë kombin shqiptar, për ta zhdukur atë nga faqja e verut. Okej, faleminderit shumë, ishte kjo e gjitha sa i përket intervistës, ishte një kënaqësi të jeni këtu. Shpresoj që të keni sa më shumë suksese në vazhdim dhe pse jo të jeni pjesë e emisionit dhe për ndonjë temë tjetër për ta diskutuar. Ju falenderoj juve, lindat në veçanti, që më datë hapësirë të jem i pranishëm në studion e televizionit tuaj, dhe po ashtu ju falenderoj si televizion që bëni gjithçka me përpjekjet tuaja për të vënë në vijë të informimit të saktë dhe të drejtë të publikut, dhe ju si televizion keni arritur që të dëshmoni për shkak se të gjitha profilet e emisioneve që i keni shumë mirë të konsoliduar dhe gati se si një televizion që jeni në këtë hapësirë, jeni duke u ndjekur dhe jeni duke u pëlqyer nga shikuesit e shumët. Andaj falenderoj shumë që nga.